Ekspertët e Maqedonisë në bashkëpunim me konsultant nga Zvicra do të pushtojnë tregun e huaj. Në vend të shformuar klubi i cili do të organizojë shërbime konsultuese për kompani të huaja jashtë Maqedonisë. Klubi do të funksionojë në suaza të odës ekonomike, ndërsa kryetari i kësaj shoqate biznesi thotë se më në fund ekspertët vendor do të kenë mundësi për përfitim edhe jashtë vendit. I zvezuam përpat umën Maqedonia në organizimin naç. Për të parën herë nga Maqedonia do të eksportojmë dituri në mënyrë të organizuar. Ndoshta nuk do të gjendemi mirë sepse kjo është hera e parë, por do të mbledhim përvojë të bëhet një hap i tillë, gjë që i mungon dhe Maqedonisë. Mbështetje ekspertët e vendit do të marrin edhe nga një kompani botërore për konsultim AF Consulting, fokusi i së cilës është energjetika dhe infrastruktura, me më shumë se 1500 projekte aktive në sferën e industrisë në më shumë se 75 vende të botës. Ideja për formimin e këtij klubi është dimension i ri, që dëshiron të inkurajojë zgjerimin e këtij biznesi, qëllimi i cilit është rritja e përshpejtuar e ekonomisë dhe aktiviteti kryesor do të jetë në drejtim të tregut ndërkombëtar, ku Maqedonia do të jetë e dukshme sipas ekspertëve dhe ekspertizave të saj që mund t'i ofrojnë. Ky është fillim i mirë që produktet e vendit të bëhen me standarde më të larta, deklaroi zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Koço Anjushev. Maqedonia një kohë të gjatë ishte e njohur si vend bujqësor i cili paraprakisht ka eksportuar vetëm verë dhe produkte bujqësore, ndërsa shumë pak produkte industriale me cilësi të lartë. Që kjo të ndryshohet, duhet të prodhohen prodhime të cilat janë prodhuar me teknologji të lartë. Konsultantët, fella shkencore dhe ekspertët është ajo që duhet ta bëjnë këtë hap në ekonomi. Zëvendës kryeministri në takimin e sotëm u bëri thirrje biznesmenëve që të shfrytëzojnë momentin, sepse vitet 2018-2019 janë vite në të cilat duhet të njihen mundësitë dhe duhet të investohet në mënyrë intensive. Ai edhe një herë përsëriti mundësitë për zhvillim të shërbimit ose prodhimit inovativ, ku shteti merr pjesë me 70% në zhvillimin e projektit.